Komuniteti, problematikat e di dhe dhënja e zgjidhjeve së bashku, këto janë shtyllat ku mbështetet filozofia e supermarrësit të suksesshëm Astrid Veliaj, kandidat për deputeti i Partisë Demokratike në qarkun e Beratit. Takimet e vazhdueshme me qytetarët kanë vazhduar në fshatin Velabisht. Veliaj ka vizituar tregun e fruta perimeve, si dhe është njohur me problemet e banorve të zonës. Ai ka ftuar ata të bashkohen së bashku me të dhe me qindra vullnetarët e tij për të ndryshuar Beratin. Problem kemi vetëm rrugën lart. Faleminderit. Si ka qenë? Nga je? A Droboniku. Droboniku. Po rrim Beratë, se ika na Droboniku. Se ika. Rruga keqe. Po na rruga, po na qiu. Urime, jemi shumë të kënaqur, urime, inshallah fitojmë. Do të amari se zben, se do mos e emri jot njerësh gje e madhe shumë. Edhe për ty kam një respekt veçantë. Je i nderuar, vota jonë është për ju, zbet në fare. Të bëjmë diçka të mirë për Beratin, ne kemi kaq kohë. Të bëjmë të pak nga kaq sa ke bërë ti, të bëjmë nga kaq të gjithë sa ke bërë ti. Do kemi juve, po të kemi vota tuaja, do bëjmë fort, do bëjmë shumë. Për ata që keni bërë, ja bëv zoti Allah, keni bërë një mrekulli. Që Beratit i është bërë peshqesh, që zëtë e ka hendër, është do qytet tjetër, ju bërë peshqesh Beratit, naftë qytetuar, në gjitha to, me gjitha në flasë, e vërtet është kjo që them. Ju do keni ymër, do keni jetë gjatësi, sa të doni. Ti ke ngritur atë shkollën lartë, dhe të lumë të mendja, edhe të fanëre. Faleminderit. Shumë ju faleminderit për këtë iniciativën që ke marrë dhe për punën që është bërë. Veliaj ka zhvilluar një tjetër takim edhe me banorët e lagjes Muzaka në zonën e quajtur Rruga e Shkëmbit. Qytetarët e kësaj lagje të vendosur këtu pas viteve 90, kanë ngritur shqetësimet e tyre përsa i përket infrastrukturës. Ata kanë kërkuar ndihmë për sistemimin e rrugës dhe kanalin e ujrave të zeza. Ndërsa kandidati i Partisë Demokratike për Beratin zoti Astrid Veliaj ka premtuar se do ta zgjidh problematikën e banorve për sistemimin e kanalit të ujrave të zeza. Po kërkojmë zashti të gjithë këto rrugica prej këtu të kjo shtëpia. Edhe andeja me gropa septike. Unë kam shtëpinë atje poshtë. Edhe të tërë ujrat e zeza dhe të bardha që janë ato, vinë të tërë atë e këmua dhja. Edhe ata të bashkisë nuk e ka venë ujtë në zjarë. Ne të valim dhe për respektin që erë në respektove edhe ne do të respektojnë në shumë si që meritojnë. Edhe si që kemë merituar, e ti këtë e ua vetëm. Jo se të kemi nga zona jonë, do... Fëmi tanë s'ka nevoj të vëmë me tani, asë Tiran, asë ashtu që të pretendoj për shkollë, për universitet, e kanë mundesh shtëpis, edhe anë ekonomike, në të gjitha. Të falim dhejt edhe votën e kena njerë. Kanali për asilim i skrej për abëm kanali, pasaj rrugën shofim, ne bëjmë fazën e dytë.